Music program i cili ju dhuron emocione të bukura dhe nota të mrekullueshme muzikore live akustike. Falenderojm kompleksin Ashik i cili na mbledh gjithmonë këtu dhe na dhuron ambiente të bukura, po ashtu edhe kantinën e Verës Luani që është gjithmonë me ne për të bërë një ftuar. Jo, Elona më rëse ta bëjmë gëzuar fillimisht, un nuk dua të mbaj të fshet këtë puntat e emrat e artistëve që do të performojnë para jush në versionin e tyre akustik këngët apo coverat. Ndaj po filloj më një herë dhe do të kemi sonte të ftuar Elita, një vajzë kjo e cila kujtohet nga pjesëmarrja e saj në festivalin e Top Fest, një çift i cili përfitet shumë në media kohët e sotme. Pse? Sepse është çift edhe në jetë edhe në skenë. Big Basta dhe Vesa Luma do t'jenë me neve pas pak. Dhe gjithashtu Gent Rushi and Band. Sigurisht jam e sigurt që do t'na dhurojnë emocione juve dhe neve këtu. Nga ana tjetër, në trezën tonë do t'kemi patjetër edhe një diskutim për të bërë, do t'flasim për menaxhimin e artistëve, për menaxhimin e artit, do t'jetë opinionisti moderatori Blendi Sala që do t'na bashkohet pas pak. Po ashtu edhe me Vesën dhe me Big Bastën, sepse jo vetëm që merren me muzikë, po merren edhe me menaxhimin e tyre. Është momenti për të ftuar këngëtaren e parë. Ajo është simpatike, e re në moshë, profesioniste, quhet Elita, gëzon emrin e grupit të famshëm Elita 5 nga Tetova e Maqedonisë. Të gjithë i njohim dhe i duam fort. Elita për herë të parë për publikun shqiptar është prezantuar në edicionin e 7 të Festivalit Muzikës Moderne Shqiptare Top Fest, aty ku rrëmbeu edhe çmimin e artistes së re më të mirë, Best New Artist, është rikthyer në të tetin po aq suksesshëm se mbriti edhe në finale, e ndërsa Jonit që për asaj kohë nuk është se ka qenë shumë aktive në skenat shqiptare dhe ne prandaj menduam ta kemi pranësh edhe ekskluzive. Kështu që ne menduam ta kemi në dhe madje të hapi natën e sot me akustike, jo më me një bend të shoqëruar, pasi ajo ka vendosur ta vazhdojë karrierën e saj si soliste tashmë. Do të vijë Elita në këto momente të na dhurojë një performancë shumë të bukur, kështu që skena për të. E shijojmë të gjithë së bashku. Elita. Switch it up, put them all, zip it up. Let my perfume soak into your sweater. Say you'll be here soon, soon all the better. No option for, no saying no. I run this game, just play a role. Follow my lead, what you waiting for? Start it over and decide it. Yeah.
VIP. Një këngë kjo, mjaft e bukur nga Rita Ora. Kjo ishte edhe performanca e parë e Elitës. Ishte një performancë e shkëlqyer, apo jo Alban? Duke menduar që artistët e ri, në fakt, marrin përsipër covera jo pak të lehta, ëh? Ashtu është. Gjithsesi ti ja dole mban dhe krijove një atmosferë shumë të bukur këtu. Faleminderit shumë. Shumë ndërkohë do doja të ngacmoja pak për sa i përket studimeve të tua për etnologji. Etnologjia është një shkencë me sa di unë që studion mënyrat e studion njeriu, është pak a shumë një analizë që njeriu i bën vetes të tij. Studion folklorin e popullit. Mm-hmm. Ku është lidhja me disë etnologjisë dhe muzikës? A gjen një lidhje të tillë? Muzikës që këndoj apo? Dallimi është se etnomuzikologjia ka më shumë me kamera, merret më shumë si gazetari është. Kurse ajo po pse kjo zgjedhje? Pse jo për kamerë? Po dësha të jem pak më ndryshe. Nuk thjesht tregoj drejtën, nuk e kam qejf operën. S'mundem ta këndoj. Do të them nuk është. Mirë, gjithsesi unë jam e sigurt se ti do kesh shumë sukses në fushën e muzikës. Kështu që më njëherë dua ti lë skenën sërish Elitës me një tjetër këngë. Është një ndër këngët më të bukura të këngëtares Pink, Just Give Me a Reason, e cila ka qëndruar në krye të klasifikimeve, sidomos në 6 mujorin e parë të vitit 2013. Dona e sjellë Elita në versionin e saj akustik, unë të urej shumë sukses Elitë. Faleminderit. From the start, you were a thief, you stole my heart, and I, you willing victim. I'll let you see the parts of me that wouldn't and pretty. With every touch, you fix them. Now you've been talking in your dreams. Oh, oh, things you never say to me. Oh, oh, tell me that you had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second when I broke into spare. Say we can learn to love again, us in the stars. It's been written in the stars of my heart. You're not broken, just bare. And we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all this is coming from. I thought that we were fine. My hand is running away. My dear, we still have everything. And it's all in your mind. Now you've been having real bad dreams. Oh, oh, used to lie so close to me. Oh, oh, there's nothing more than empty sheets between our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second when I'm broken, just dancing. We can learn to love again, us in the stars. Stars on my heart, you're not broken, just best, and we can learn to love again. Oh, oh, can learn to love again. Oh, oh, can learn to love again. Oh, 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 oh. Just give me a reason, just second when I'm broken, just dancing. We can learn to love again, it's in the stars. It's been written in the stars of my heart. You're not broken, just dancing. We can learn to love again. Thank you.
prap me thën që mram ke mungu stonat në fund vit vime të fal por e ti çdo dit ty të kanë në fjal çdo dy her në vit ora ime ndron kujtimi për ty vetmin veç ma shton sonat në fund vit vime të fal por e ti çdo dit ty të kanë në fjal. Un do të vi çdo dit, e ti do t'ije. Do gjoje këtë heshtje, që s'flet. Si shvijen ti më, e virës më lije. As që e tije, sa më vret. Un do të vi çdo dit, e ti do t'ije. Dëgjoje këtë heshtje që s'flet. Si shvijem dimën e virës më lije. As që e tije sa më vret. Sonat në fund vit vi me t'kujtu. Vi prap me thanë që mram ke mund. E jetën ti me sot falja dikuj tjetër. Unë do të vi çdo dit e ti bëhije. Dë gjoje këtë heshtje që s'flet. Si shvijen ti më e virës më lije. As që e ti fund vit, një ndër këngët më të bukura të Vesa Lumës. Vesa, mirë se erdhe në Maja Kusi Music. Pa diskutim, meritat që ke në muzikë, të kemi parë të tentosh edhe në prezantim, imazhi Ipkov Digital në Kosovë, me flaut, gazetari. Si është të rritesh me gjithë tyre eksperiencave, Vesa? Tashi që po ma thu, po ma kujton se me vërtet pas kam qenë shumë ambicioze. Është shumë e vërtet që e vogël kam pas qef gjithmonë tjem pranë kamerave televizive. Me ndonjë arsye apo tjetrën, me kohë kam kuptuar që normalisht muzika është primare. Muzika është ajo që më bën me vërtet ndihem e shiruar, më bën ta ndjej atë energjinë e publikut, sepse ajo në fakt është ajo që më duhet më mos shumëti. Nga gjithë kjo kohë kam pa që vetëm publiku më jep një energji dhe një dashuri shumë të madhe që unë mundohem t'ua kthej përmes muzikës. Pastaj këto tjerat janë normalisht pjesë përcjellëse të mijat, po që kanë shumë rëndësi edhe ato, normalisht. Gjithçka ka qenë një përvojë shumë e mirë dhe që ja ka vlejtë shumë që të rritem profesionalisht. Mirë, unë nuk e diskutoj fare që, pavarësisht se Vesa na dhuroi një atmosferë shumë të bukur me këngën e saj edhe një fund vit, ju të gjithë prisni ku është Bigu. E di që rini gjithkohon bashkë, po edhe ne sonte këtu ju duam bashkë. Kështu që ftoj Big Bastën. Mirë se erdha. Mirë se erdha. Jam në mes, po më falni. S'ka më. Përfliteni shumë si çift tashmë, një çift i lumtur, një romans, një love story, një propozim shumë i bukur në kullën e Eiffel. Okej. Okay. Por këtu jemi për muzikën, kështu që do doja dia planet tuaja për muzikën. Vesa dhe Bigu pastaj. Qoftë për bashkëta, qoftë ato veç e veç. Normalisht planet tash kanë filluar të bëhen për bashkëta, edhe për mua është një lehtësi shumë e madhe
që kam përkra një artistë, një djalë shumë talentum si Bigu, këtë rast po flasë si muzikant jo si njeri unë tim zemrës dhe e di që këto kohë mbase me që është periuda e albumit i kam bërë shumë presion sepse ka pas punën më të madhe në album, po publikisht kërkoj më falë sepse qa të bëj? Si është të menaxhosh Vesën apo të menaxhosh një dyshe që është çift edhe në jetën reale, por ka filluar të ketë dhe projektet përbashkëta në skenë? Po, e vështirë është, edhe pse faktikisht nuk mund të quhet menaxhim në atë 100% që në vetë. E vështirë, si që tha dhe Visa, kemi pas edhe në peripeci rrugës, normalisht, po që kur vjen fundi, kur e shikon përfundimin e gjithasaj pune që edhe mund t'jen dash një vit, më falë, një vit ose i vit e gjus, atëherë çdo vështirësi që neve kemi kalu, asë nuk kujtohet fare, sepse fundi a ke një rezultat shumë pozitiv. Po edhe unë dhe i kërkoja Visës falje, këshu publikisht me që u bo mua beti, që nëse ta kam bot ditur që mund t'jesh bo në impresion. Mirë atëherë, unë po largohem dhe po ju lutem të dyve, duke ju uruar shumë suksese dhe duke ju lënë në performancën e radhës. Faleminderit. Feeling me, njerëzit jam për mu, nëse
Ata duhen në skenë edhe jashtë saj, dëgjuam një performancë të bukur të Vesa Luma dhe Big Basta, edhe një tjetër Duar Trokitje. I kemi dashur që në fillimet e tyre, që në kohën kur me Vesën jemi prezantuar në edicionin e parë të Etheve, edhe që në kohën kur Big Basta ishte pjesë e grupit Burn dhe u prezantua në edicionin e dytë të Top Fest, një këngë që vazhdon të jetë ende shumë e suksesshme, siç ishte një hap përpara. Mua më vjen mirë dhe i dua shumë artistët që i përkasin rrymës hip-hop R&B që vinë edhe për të performuar në një ambient dhe një atmosferë akustike. Ndaj do të ftoja tani me shumë kënaqësi në duartokitjet e publikut që na shoqëron për çdo mbrëmje. Big Basta vjen për të kënduar Maria. Për gjithë shqiptarët këdo që jam, pushimet fillon, edhe kjo është melodia verës. Maria, okay. Say, zirim histori, nga tripi jointit par. Femra, muzik, edhe ndjesh fenomenal. Bëj tekstet me të gjithë, vitrunit tim si di. Nuk jena Rockefeller, po motherfucking Shqipni. Hey, bëj planet mira, fantazi tripat lira. Kalum ca kotë vështira, po kujtë si duhet Maria. Qetë so kokën, fillon e kupto botën. E di që jem e zjuti edhe budalen. Tre thokan, kam aksesor të shtrejnë. E po jetën e shenjtë, e ti mu m'kupto drejtë. Ky jam unë i vërtet, vetëm nëse pret. Dhe një tjetër do e drejt, sepse jena fut. Drejtën teme do e pim. Dhe një tjetër sot, e qoj lartë, e qoj lartë. Edhe qitë njerëzit do e shoh. Për qark, drifting me nat. Për semaforët kena respekt. Ata nuk kan. Dhe policia qunat i shef nga sysi jan. Dhe nuk i ma as me mu habet. Po et si flak. Maria mbo për vete me er. Sa të mire ka. Ajo shkon me hip-hop e me ver. Si qokolat. Tani gocat janë më sinqerta. E pin dhe qeshin se i pëlqeka. Bëjn galatat veta me geta. Po zemrën kure preka. Paranoja më shpeshta. Kujtë se Maria është gjelose për tjerat. Frymëzon që tjetën, tregon të vërtetën. Mjep gjumë deri drekën edhe pun. Do e pim dhe një tjetër sot. E qoj lartë, e qoj lartë. Edhe gjithë njerëzit do e shof. Nga lartë, nga lartë. Do e pim dhe një tjetër sot. E qoj lartë, e qoj lartë. Shof, galar, galar, maestro. Gjitha. Big Basta edhe Maria, eja, eja i dashur, eja na u bashko këtu. Blendi Sale i fton pranë meje. Mirë se u gjeta. Mirë se na erdhe, o kënaqësi shumë e madhe të të kem këtu. Okej, okay. Okej, okay, shiko që të mos ju ndajmë, të lutem. Arje. Baska, faleminderit. Vesa Luma, Big Basta, Blendi Sale. Jo, kur thash nuk mos ju ndajmë, okay, thash mos ju ndajmë. Mirë, kishe kështu, kishe lëtë. Dashuri, dashuri bashkë. Okej, Ves. Qëndrojmë gjithë bashkë këtu. Le të bëjmë një gëzuar, është kantina e Verës Luani që na bashkon edhe që na nderon. Pushime të mbara. Okej, okay, po thosha Blendi Salaj,
opinionist, gazetar, moderator, pedagog, e shojmë çdo mëngjes. Ne edhe tre jashtë. Sa të lashtë? Le tre jashtë. Bëj shaka. Jo, ishte shaka. Okay. Si kam menduar. Faleminderit që jeni sonte me ne. Ne kemi përgjithësisht të flasim sot për menaxhimin e artit, merremi me muzikë, merreni me muzikë, bëni muzikë, jeni menaxhues. Blendi Salaj ditë na sill gjithmonë opinione të drejtë për drejta, kritika. Urojmë. Në disiplinën e menaxhimit, artistët në veçanti dhe menaxhimi i artit në tërësi është një fushë shumë komplekse, kam përshtypjen Blend, Big edhe Ves. Ndoshta në bisedat tona të herë pasershme në tryezat tona, tavolinat tona, nuk e kuptojmë ndoshta mirë ose nuk dim ta përkthejmë ndoshta mirë çfarë do të thotë të jesh një menaxher i mirëfillt. Çfarë do të thotë të jesh një menaxher? E vërtet, ajo është për të gjetur, unë kam përshtypjen që artistët shqiptar, si të gjithë neve, po e gjejmë rrugën vetë, sepse vim nga një vend ku s'kishte menaxher, s'kishte art komercial, nuk kishte njerëz që donin të bënin përpara, ambicie, gjërat ishin të përcaktuara. Kishte këngëtar, kishte artist, ndiheshin në skenë, dronin. Po, funksiononte ndryshe dhe ne dimë se si ka pas funksionuar përpara, kishte një gjë, festivalin, ajo ishte ose ato koncertet e pranverës. Ndërkohë tani ke një tjetër situatë dhe ne nuk kemi pasur mësues që të na tregojnë se si e bëjnë. Ne kemi filluar ta zbulojmë vetë këtë rrugën, por kam përshtypjen unë që ne kemi nuhatje të mirë. Përgjithsi si popull, edhe kur shkojmë jashtë shtetit për shkakun, e gjejmë rrugën, e gjejmë suksesin, e gjejmë mënyrën tonë. E kupton? Edhe ja ku jemi në digital për shkakun. Nuk na kishte mësuar njëri, por e kemi. Ja ku kemi artistët që menaxhohen vetë, ja ku kemi njerëz që bëjnë hip hop. Hip hopi nuk ka qenë zhanri i kultivuar këtu te ne. U mësua me të dëgjuar. Mendoj që po, ne i kapim gjërat shpejt dhe e kapim edhe këtë. Por sigurisht jemi akoma në proces në Shqipëri, ku gjërat nuk funksionojnë ashtu siç duhet, ku tregu është i lëkundshëm, ku ka akoma cmir, inate, gjërat funksionojnë vetë, ti s'mund të kesh besim te tjetri, sa akoma të vjedh, e kupton? Edhe mund ndodhë, kështu që ka edhe nga këto. Këta mund ta tregojnë nga pavarësisht besimi na tregon. Jo, pavarësisht besimit, koha ka treguar që akoma, si sa vetëm nuk është koha që të mirë të çast të flitet për menaxhimin, sepse pak a shumë është i keq kuptuar ky term, besoj në çorçet tona. Sepse në fakt deri tani në çarqe artistësh nuk kam pat ketë ndonjë menaxher të mirë fillt që të menaxhoj artistin, që të bëj punën vërtet të menaxherit që duhet ta bëj. Puna vërtet e menaxherit. Puna vërtet e menaxherit është që të lëvizet ekonomike, të jetë pranjush, t'ju shlirojnë nga shumë punë të tjera. Që të mos merremi ne me gjithatë punë, por ata të jenë ata që neve të na shesin në mënyrë më të mirë të dukshëm, që na japin punë për të bënë, që na gjejnë punë për të bënë. Kështu që kjo është ajo që duhet bëj menaxheri dhe siç thotë edhe Bigu, mbase kë mund ta shpjegoj më mirë, është thjesht një i punësuar nga një artist që po pretendohet që të bëj punën e menaxherit duke t'i lecu ty një pjesë gjonave dhe duke të bën ty të jesh një produkt për të shitur, një produkt që është fitim prurës. Ti mund të ndihmosh Big, je këngëtar, je artist, ke patur menaxhim edhe këngëtare të reja, ke eksperiencë. Po, kam qenë i menaxhuar. Ti qen veti menaxhuar, po. Kam qen veti menaxhuar, do të kam qenë nga ato të paktët artistë, domthonë në Shqipëri, Kosovë që kam pasur menaxher. Por okay, siç e tha edhe Vesa dhe Blendi, shumë okay është, por vetëm ta veja në trajta më të vogla. E zem kemi një lokal dhe ne domosdoshmërisht do t'i marrim me menaxher që neve t'i shtojmë punën atij lokalit, ta ofrojmë një klientel të mirë, një PR të mirë, edhe pse ai PR-it ka një rol tjetër domethënë ndryshe nga ai menaxherit. Por nuk edhe e di. Edhe kjo për të biseduar. Jo, edhe kjo është për të biseduar. Edhe kjo është për të biseduar. Po, patjetër. Kemi dhe agentin, ha, për mendim dhe agentin që është tjetër gjë pasaj. Dhe nuk e di, të paktën po flasim për Shqipërinë, edhe pse kam pas eksperiencat e mia, deri më sot nuk kam pas eksperienca shumë të mira. Edhe në rastin kur jam qenë i menaxhuar, po edhe në rastin kur kam menaxhuar, sepse çfarë nuk ka shkuar. Po, e para punës shqiptarët, siç po bisedonim sot e kësaj dite, po përballen ose këngëtarët po përballen me një tjetër fenomen, domethënë në fushën e artit, cilat janë kontratat, kontraktimet me gjërat ndryshme, dhe shumë nga artistët e rinj trëmben atyre kontratave. Çka do thotë që një kontratë është thjesht një marrëveshje që ti e bën me personin, me palën tjetër që e bën, një marrëveshje me gojë dhe pastaj do të shkruash. Po thua që funksionon teorikisht, parimisht, por jo realisht dhe praktikisht. Teorikisht po, ndërsa praktikisht jo, sepse e kanë shumë të vështirë, nuk e di se çfarë frymë ndjekin nga shtëpitë veta, nga familjet e veta, ndikojnë edhe ato. Ndikon gjithçka, ato shohin ndërkohë artistët e tjerë që janë shumë të, po flas për artistët femër, ra më tepër sa meshkujt, se për artist meshkuj kemi shumë pak, domethënë të paktën për ato që këndojnë.
dhe shofin kanë ato modelet e tyre, ato jidhujt e vet, femrat shqiptare, këto që mbanë dhe janë pa menaxhim, do më thonë ato ja dalin vet, ndikojnë këto që gjitha. Ndërsa menaxherët shqiptar nuk e di nëse akoma ekziston ai menaxher i cili e ka të shumë të qartë punën e vet, çka do thotë që unë jam produkti, do më thonë si Big Basta kam emrin, jam produkti, edhe unë të marrë ty si menaxher në mënyrë që ti të më rrisësh mu ofertat, sepse siç bëhet në gjithë botën, do më do t'jesh menaxherin, po sa oferta më jep, sa oferta mund t'mi ofrosh ti më që ti mund t'mi gjesh. Por këtu nuk ekziston. A përse pak në vendin ton të jesh menaxhues është i një këngëtare e tre, për shembull është ti realizosh kënga sa i her pas here. Unë jam menaxheri i... Ajo është ti jesh producenti asaj këngëtares. Dhe po, m'fal që po të ndërpres, po edhe për këngëtarët e rinj, do më thëmë, kanë krijuar ato përshtypje që menaxheri është ai soul keeper, a më kuptosh, ai që i mban shpirtin. Fatkeqësisht është financiell gjithë menaxherët. Ka një gjë, ajo që do thosha është që gjëja më e mirë për të bërë për shkak është unë besoj në teorinë një njerëz një punë. Do të thonë se cili njerëz të ketë punën e vet. Ky do këndoj. Që do të thotë që këngëtari ka për detyrë për të kënduar veç kaq. Jo të merret me krijoj muzikë, ky duhet të krijojë muzikë. Të gjej koncertet, të përgjigje telefonatave. Absolutisht, jo ky si përgjigje telefonatave. Ky flas këngëtari. Asi këngëtar, për shembull, nëse ose muzikanti, unë mendoj këtë gjë. Ky duhet merret me muzikë. Menaxheri duhet merret me menaxhimin e gjithë aktiviteteve që ky do bëj. Dhe kontrata është shumë e thjeshtë. Menaxheri merr, varet sa bien dakord. 10, 15, 20, 25, sa mund të jetë. Deri këtu është normale. Nëse menaxheri të zhvat, merr më shumë se 25. Po gjithsesi, dua të them që interesi i këngëtarit dhe interesi i menaxherit janë në përpjesim drejt. Sa më mirë dali ky, aq më mirë del ai. Është lidhur në përqindje, e ken komision brenda. Dhe ti ke një interes që ti do, të talent që ti s'e ke tëndin, por e ka ky, ta shfrytëzosh për të dy bashkë. Dhe ti do marrësh atë 20% tënd, domethënë je motivuar vet. Agenti pastaj është njeriu për shkakun që akoma më i njohur me artin, që njeh rrymën, që njeh shtëpinë diskografike, që njeh koncertet, që njeh turet e ndryshme për shkakun. Ti mund të bësh pjesë festivaleve ndryshme, mos ish një artist ku ka shumë artistë nga gjithë bota, dhe ti bësh pjesë një turi për shkakun që udhton së bashku. Nuk e di, por një agent mund t'i bëj këto gjëra për ty. Nuk mund të jetë këngëtari apo muzikant, për shkakun që gjithë jetën ja ka kushtuar asaj rrymës vet. Ekspert juridik që lexoj një kontratë. Ajo unë nuk e lexoj dot. Nuk jam për atë punë, nuk jam jurist. Kështu që duhet një njerëz që të kujdeset për gjithë, duhet një ekip. Kur i dim këto teorikisht Big, në rastin konkret ty, na i përmendë me pika dhe na i rendite mirë. Pse praktikisht është kaq e vështirë? Pse ti si menaxhues nuk e ke zbatuar themi atë që ndan me ne sonte? Po sepse jemi përballur me mentalitetet të palës, po ka vështirësi mentaliteti, ta thash, është çështje mentaliteti. Të paktën për rastin tim, domethënë un kam vesa e di, un e adhuroj punën ekip, domethënë një njerëz një punë është gjëja më perfekte, ajo është. Domethënë edhe puna del shumë më mirë ashtu. Jemi mësuar një votë, po. Nëse ok ai parimi. Po nuk e di, neve më se po e trajtojmë kështu si diskutim, po sinqerisht është problemi më madh puna artistike. Po shndodhni diçka, nuk është e vërtetë që është mentaliteti. Nuk është fjala vetëm te këngëtarët e artistëve, po edhe te njerëzit e thjesht. Po zonë son ta edhe kur bisedoj më herët ta mora një shembull, domethënë ka raste kur filan personi që do të të ketë një kontakt me mu, për shembull, personalisht, thjesht nuk do të ketë kontakt me askën tjetër përveç meje, dhe ti sa do që i mundosh edhe i tregon që... Sepse nuk i beson të do ty në telefon, po, sa do që i thu, për shembull, që okej, më falë, po unë nuk përgjigje mund për këtë punë, apo tjetër... A merë për të ngërdi? Thotë, jo, po, dhe kjo, e qka, është bëta shkjo... Ti besa ke patur një menager, nuk të ka hecu në këtë mënyrën që thua, edhe thjesht e ke nëzirë nga puna, si dhe, në? Unë, në fakt, thjesht një larguar. Mu më kanë dimu normalisht motra, më kanë dimu shumicën... Njëzit e mi të afer, do me thëmë, po nuk kam pas do një menager. Dhe shumicën e punën se kam kry vetë për deri sa punën e koncertet dhe është marrë motra me mu zakonisht që të pak të në mos të kemë siklete që diskutoj unë puna shmimeve ku ta dio në gjëra që nuk janë fakt shumë të leta për të bo po edhe kur ka qenë motra, edhe pse ishte motra do më dhenë gjithmonë ka qenë ajo po unë du të flasë me ty pavarësisht është du të flasë me ty dhe këmbëngulja njëzë do më dhenë ka qenë aqe madhe sa që thjesht është qështje e kuptova që është qështje mentaliteti dhe nuk e din base do të vini ko më mendoj që vetëm për ta kap këtu për ta vazhdu pak të linjen kam përshmin që ka të bëjde me ne që një vëndi vogël që ne përplasësh me njerëzit do s'do. Sepse menaxheri ka për detyrë që të bëj atë punë që bën. Ai do të
ket gjithë kontaktet e Vesës. Ai do të përcaktoj se ku këndon Vesa, do vinte sonte këtu apo nuk do vinte sonte këtu. Normalisht do të jetë puna e tij. Në çonse ti ja jep këtë punë një personi, ti nuk merresh më me këtë. Se s'mund t'i thuash atij pasaj që dëgjon se atij do shkojë unë se kam fol vetë me anta. Dhe ti domethën e shbën atë si menaxher. Edhe kur ti thua dikujt se shikoj unë kam një menaxher, rreziku tjetër është që shikoj kjo. Po. Tash i na nxjerr menaxherin neve dhe ky është për shkak se ne jemi në vendi vogël, se jemi mësuar akoma që ti nuk flet me jo sepse ajo s'do të flasi. Mesa me ty. Pare. Jo sepse ajo, po sepse atë punë ka dikush tjetër. E fam një njerëj një punë, atë e bën ai. Kështu që fulm atë. Teksti këngës Bigu thoshte pak më parë nuk jemi në Rockefeller, po jemi në Shqipëri edhe me këtë justifikohet. Nuk jemi në Rockefeller, po më pika pika në Shqipëri. Nuk vetëm ta thosh ashtu. Po jo që ta. Ama nuk ka asnjë artist flas për artistët e perëndimit se më ndryshe në Ballkan me njohuri që kanë, po artistët e perëndimit edhe më tej, Shtetet e Bashkuara edhe Kanada që të kaloj të jetë marrëdhënia e drejtë për drejtë me këngëtarin, patjetër duhet kalosh përmes menaxherit. Ndodh që një menaxher është menaxherit pijari. Ka shumë, ka më shumë se kaq. Sa më i madh ylli, aq më i madh ekipi, po. Jo, po thashë, ka menaxher të cilët janë edhe star. Rasti yt për shembull mund të jetë lehtësisht i krahasueshëm me Asher, që është një menaxher shumë i mirë, një artist, një menaxher që ka kontraktuar edhe 5-6 artist, Justin Bieber me shok apo Jay-Z. Janë këto shembuj për ty big në një të ardhme të afërt ose të largët? Po nuk e di, normalisht edhe un kam ato idhët e mi, marr edhe un ato shembujt e mia, është më se normale se fundi a fundit këtë botë nuk ekzistojnë njerëzit 100% real që të kenë menimin e vet nga fillimi deri në fund, por nuk e di, kam përshtypjen që duke u bazuar edhe nga një vend i vogël që është Shqipëria, e kam qëllim ose e kam synimin që të arrij deri aty, por që besom ajo 28230 kilometra katror do më kufizoj jashtëzakonisht shumë, si shumë ka kufizuar. Domethënë është nuk e di, kam përshtypjen që në artin shqiptar nevojiten shumë menaxherat, nevojiten shumë edhe ata që merren me PR-in edhe agjentët, sepse nuk e di sa jeni dakord, por është bërë shumë emergjente situata kur në çdo festival të mundshëm, më nuk falenderohet kompozitori, producenti ose autori i tekstit. Tani po falenderohet parukieri, tani po e ka tipike, edhe mënyra e të folurit është kështu. Tani po falenderohet parukieri edhe stilisti. Domethënë është nuk e di, nuk e di. Po pse more? Janë të gjithë komponent për të falendëruar për çfarë bashkë. Gjithsesi. Okej. Bes. Si e shet të ardhmen tënde me një menaxher? Do të vazhdosh edhe për disa kohë kështu. Bigu është një shpatull ku mund të mbështetesh edhe të dy bashkë që keni rrugën më të mirë. Patjetër që është normalisht si një mbrojtje për vetë faktin që me që jemi në këtë mentalitetin, për vetë faktin që është i fejuarim, është edhe moshkull, se këtej normalisht të duhet të kesh në krah dikën që të përkra, po që unë besoj që si të pritë se ke pak buskuq këtu. Normalisht do ta bënte menaxher. Do ta bëja unë pak të skaj. Po thashë? E imazhi këtu. Po unë besoj se ka ardhur një kohë që me të vërtetë publiku tash edhe rinia ka filluar po bën shkollë jashtë, e ka kuptu paka shumë botën, kanë fillu me dalë shumë jashtë, edhe kanë kuptu që thjesht nuk është punë të angërliku, po që është një nevoj që kanë gjithë artistë që të kenë një ekip, për gjithë kënë është më e përshtashme, edhe për atë që mendon se unë kam të angërlik, kështu që do të atregoj koha që është shumë e nevojshme dhe besë një njëtarë në shumë të afërt që do kem, unë veç e kam, normalisht e kam ekipin tim, jo në këto për masa të mdhaja, si që po flitet, apo si që fliten nga këto këntartë të mdheja, apo ku di unë se qa, po në për masa tona, unë mendoj se kam një ekip timi me cilin kam një mitësi përveç faktit se kam punë, që prapë është pasoj e vendit vogël, normalisht se kryon miqësi, dhe kështu veprojmë për deri sa nuk regulohet. Dhe si për ta mbyllur, a do t'ishte mirë për ne të kishim në një të ardhme shkolla, institucione, që meren pikërisht me këtë disiplinë, me menaxhimin, ndodhë? Unë jam i bindur që do i kemi, unë jam i bindur për një gjë që ne jemi, tani si jemi as në fillim, as në fund akoma, jemi rrugës, s'kemi përfunduar. Urojmë që jemi në rrugë të mbarë edhe
Kemi një dritë në fund të tunelit. Hallin tuaj ka? Jo, hallin tuaj. Pesha ka. Gjëja depresuese është ta që drita në fund të tunelit është Elbasani. Faleminderit shumë që ishit të mbrëmjene. Faleminderit shumë, do të kemi dhe takimet e tjera. Faleminderit Besa, Big Basta, Blendi Salaj, faleminderit shumë. Kënaqësi shumë e madhe, gëzuar. Shihemi pas pak ka publicitet. About you now.
the Rosalitas, they're all whining. All the lies they lead us, they're all blinding. There are many things that I like to say to you, but I don't know. You're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Cause I said maybe you're gonna be the one that saves me. And after all, you're my wonderwall. Një performancë ndryshe dhe shumë e bukur nga Gent Russian Band, një grup muzikor mjaft i veçantë për stilin dhe muzikën që ato transmetojnë. Mirë se erdhët. Shumë faleminderit që na keni ftuar sonte këtu. Si u ndjet në My Acoustic Music? Shumë mirë. Në fakt, keni veçantin tuaj pasi asnjëherë ndryshe nga rrugtimi zakonisht i grupeve muzikore apo këngëtarëve që kanë këngë të qëruar me klipe, ju keni këngët tuaj atë përzjedhura, koncerte, dhe asnjëherë një këngë nuk e këndoni njësoj, as në versionin original, edhe as dy herë të njëjtën këngë njësoj, apo jo? Po ta ripërsërisim prapë të këngë. Është pjesë e stilit tuaj, na më shumë rreth preferencave tuaja muzikore dhe këtë pjesë të veçantë të grupit tuaj, të bandës tuaj. Ne jemi të gjithë të ndryshëm. Por kemi një gjithë përbashkët, muzikën jazz, muzikën moderne, diçka ndryshe, edhe qunat mund të flisnim. Në pëlqen të eksperimentojmë shumë me muzikën që bëjmë. Do me thë, nëse unë do ju kërkoja të luani të njëjtën këngë sërisht, kam përshtypjen që ju nuk do e bënë njësoj. Përsëri, jo, njëjta gjë, jo. Okej, nuk po ju a kërkoj, por po ju lësh. Është ndjesia e çastit, domethënë. Duke ju falendëruar për atmosferën e krijuar. Po ju lë skenën për një tjetër performancë. Suksese! Zonas bam, edhe kur vjen shi nak noj.
Rusi and Band. Faleminderit dhe Olsës, faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi ardhur të dashur, ishte dhe My Acoustic Music, puntata e tretë. Shpresojmë që të kemi dhuruar momente relaksi, qetësie, sa më të bukura emocionuese në performancën e Elitës, Big Bastës dhe Vesalumës, si dhe Gent Rushi and Band sonte për ju. Kemi ardhur këtu në fund, padyshim duhet të falenderuar kompleksi Arshiki i cili na vënë në dispozicion këto ambiente kaq të bukura dhe po ashtu kantina e Verës Luani e cila është gjithnjë me ne në programin My Acoustic Music. Padyshim një falënderim shumë special për orkestrën tonë, për Emiliano Sokolin, edhe për Denisin në drejtimin artistik të Alban Male. Faleminderit publiku që ishit me ne. Faleminderit. Shihemi javën që vjen. Faleminderit që na ndoqët. Natën gjithëve. Get 'em all, switch it up, put 'em all, zip it up. Let my perfume soak into your sweater. Say you'll be here soon, soon all the better. No option for, no saying no. I run this game, just play a role. Follow my lead, what you waiting for? Start it over and decide it.